Bisedimet për gjetjen e zgjidhjes me Bullgarinë do të vazhdojnë pas zgjedhjeve në të dyja vendet. Pas deklaratës së kryeministit teknik bullgar Stefan Janev, se pret një impuls të ri në bisedimet me Maqedoninë e Veriut pas zgjedhjeve parlamentare në Bullgari, edhe kryeministi Zoran Zaev vlerëson se politikanët janë më të arsyeshëm dhe më të përgjegjshëm pas zgjedhjeve. Kur të përfundojnë zgjedhjet, të gjithë politikanët edhe tek ne, por edhe në Bullgari dhe gjithandej do jenë më të arsyeshëm dhe më të përgjegjshëm sesa para zgjedhjeve. Me përfundimin e zgjedhjeve tek ne dhe në Bullgari, do të kemi një shans më të mirë dhe kjo është arsyeja e parë. Arsyeja e dytë është se në bisedime lëvizim në drejtim të mirë. Mirëkuptimi ndërsjellë të çdo ditë më shumë është prezent në bisedime dhe besoj se përmes dialogut do të konfirmojmë fëqinjësinë e mirë. Edhe presidenti Sevo Pendarovski vlerëson se bisedimet do të shkonin më lehtë me një qeveri politike me pushtet të plot në Sofje. Në një intervistë të dhënë gazetës greke Tovima, Pendarovski thotë se megjithatë Bullgaria duhet të respektojë identitetin Maqedonas dhe të qaset kontestit si vend mik. Zgjidhja në bisedimet me Bullgarinë duhet të jetë në pajtim me marrëveshjen për miqësi dhe bashkëpunim mes dy vendeve dhe të respekton të drejtën e vetëvendosjes së kombit ton, si dhe identitetin kombëtar dhe gjuhën maqedonase. Shpresojmë se pas zgjedhjeve në Bullgari do të vazhdojmë në bisedimet me kryetarin e ri dhe qeverinë e re politike me pushtet të plot. Zgjedhjet parlamentare në Bullgari do të mbahen më 14 nëntor. Ato vijnë si pasojë rezultatit të ngushtë në zgjedhjet e kaluara, që pamundsoi formimin e një koalicioni stabil qeverisës. Tashmë, më shumë se një vit, Bullgarinë e udhëheq një qeveri teknike.